Së bashku mundemi, ishte motu I aktivitetit festiv të organizuar këtë të mërkurë në shkollën speciale 3 dhjetori të shkodrës. Një aktivitet që vjen në ndihmë të fëmijëve të kësaj shkolle për të zhvilluar më shumë ata. Përmësuesja e muzikës së kësaj shkolle Violeta Paçrami, muzika në këto aktivitete festive për këta fëmijë është një lloj terapie që I ndihmon më tepër ata. Gjithashtu ajo ka edhe një kërkesë që të kthehen syt nga këta fëmijë dhe të trajtohen si të gjithë të tjerët. Janë shumë të rëndësishme se ne organizojmë me aktivitete artistike, ku muzika për këta fëmijë është terapi. Këto fëmijë po të marrësh me ta, me dashuri, me pak profesion, atë realizohet diçka në mundësitë e tyre të mundshme. Kam që të kthejnë sytë nga këto fëmijë, mos I shohin si të smur, po të shohin si një aksident biologjik që këto fëmijë duhet të jetojnë si të tjerët. Aktiviteti me fëmijët e kësaj shkolle u shoqërua me këngë, valle dhe recitime.